Abuzohet dyherë seksualisht sjell në jetë dy fëmijë. Vajzën e mbajti, por djalin e la në maternitet. Ndiqni dramën e jetës së gruas nga Librazhdi, e cila është në kërkim të birit. Kur nëna ndroi jetë, babai martoi pa dëshirë vajzën e mitur. Trobojania zhduket nga shtëpia, ndërsa i lë një letër të motrës. Pranvera vjen në studion e Pagjurm për ta kërkuar. Udhtimi misterioz i 43 vjeçarit, si përfundoi në spitale më pas humbi gjurmët, Maksim Askurti, na ndiqni për më shumë në emisionin Pagjurm, në Report TV, ora 15 me moderatore Odeta Dume.